Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Einxhel Shkira dhe Dj Dagz janë nga çiftet e krijuara brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe ndër më të dashurit për publikun. Lidhja e tyre duket se po ecën për mrekulli pas daljes nga programi dhe në një paraqitje televizive kanë bërë një rrëfim për raportin mes tyre, duke u ndalur edhe tek nata e parë që kaluan bashkë pas daljes. Shqiptarët janë shumë kurioz të dinë si ishte nata juaj e parë. Dysha treguan se natën e parë nuk kanë ndodhur asgjë mes tyre dhe se atë natë kanë kuptuar se lidhja e tyre është shumë shpirtërore, jo vetëm fizike. Ka qenë shumë e lezetshme nata e fundit që kam qenë në shtëpinë më të famshme. Kam hyrë në dhomën e rrëfimit dhe i kam thënë vëllait të madh, e di një gjë interesante dhe shumë të bukur, isha shumë e lumtur. Hënça tha, i thash që nesër në këtë orë unë do jem duke bërë një gjë shumë interesante, një gjë shumë të bukur dhe ti nuk do jesh duke e parë, ti nuk do kesh mundësi të më ruash. Takova familjen, pastaj shoqërinë. Kemi ndenjur deri vonë dhe kur kemi ikur që të flem, unë kisha një mungesë të theksuar gjumi. Daksin e zuri gjumi pak më herët se unë. Dora në balkon, piva një cigare, nuk dodhe as gjë mes nesh atë natë, Krisma nuk ishte. Me njëherë ka ndryhyrë Dagz duke thënë, i lash hapsir pak, të merr të veten, të mos dukesh edhe unë si, direkt, por mua nuk ishte veç diçka fizike, kisha nevojë për të folur me Einxhel. Nata e parë kuptuam që nuk e kishin mendjen të ajo gjë që mendojnë të gjithë, por për të qenë me njëri tjetrin. Ne të tjera pastaj, e dini vetë ju, ka mbyllur Dj Dagz.